Socialistët vendosën ta thyenin traditën 33 vjeçare duke mos e lënë më tetë dhjetorin ekskluzivitetin e demokratëve. E pagzuar si dita e rinis për shkak televizie studentore që solli ndryshimin e sistemit nga komunist në demokratik, kjo dit njihej dhe festohej kryesisht nga demokratët. Ndërsa në këtë tetë dhjetor, socialistët organizuan kongresin e partisë. Punimet e kongresit zyrtarisht i hapi Blendi Klosi, sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste, i cili një pjesë të madhe të fjalës së tij ja dedikoi kundërshtarëve demokrat. Madje ai u projektoi edhe rezultatin e zgjedhjes, sako në krye të PS-s do të jetë Edi Rama. Duke ndërtuar një mur të madh elektoral, në përballje të cilit janë shkërmoqur të gjithë kundërshtarët tanë, të gjithë bashk apo veç e veç, në koalicion apo jo, të gjitha ata janë shkërmoqur për ballë nesh. Duke dëmtuar se jemi të fort, jo se ata janë dobët, por ata duken shumë të dobët, se ne me Edi Ramën jemi shumë të fort. Kundërshtarve u tundon si flamure dhe 21 janarin, ngjarje për të cilën shpesh së fundmi kanë kërkuar vëmendjen e SPAK. Për këtë çështje, nuk mund konsiderohet si një hetim efektiv, që mund të çojnë identifikimin dhe ndëshkimin e atyre që janë përgjegjës për ngjarjet e pretenduara dhe në përcaktimin e të vërtetës. Ky është vendimi i gjykatës më të rëndësishme në Europë, gjykatës europiane të drejtave të njeriut. Prokuroria e Tiranës nuk ka hetuar. Prokuroria e Tiranës ka refuzuar. Prokuroria e Tiranës është tallur me hetimin. Gjaku nuk bëhet ujë. Gjaku duhet bëhet drejtësi. Mesazhin kundërshtarve politik duket se ia dhan me një slogan të vetëm, synimin për të qeverisur deri në 2030 dhe rrugtimin drejt Bashkimit Evropian.